Në mesazhin e tij të përvitshëm në prag të Krishtlindjeve, Arqipeshkopi i Shkodër-Pultit, im Zot Angelo Masafra, u shpreh se Krishtlindjet e këtij viti kremtohen në një atmosferë të pazakontë të krijuar nga pandemia COVID-19, e cila po rrezikon mbar njerëzimin. Im Zot Masafra u kërkoi besimtarve të besojnë se e keqja e krijuar nga pandemia do të kalojë dhe se ditë më të mira do të vinë për shqiptarët dhe krejt njerëzimin. Si vjet, për fat të keq, kujtimi i lindjes së Jezu Krishtit shënohet prej vujtjes fizike, psikologjike dhe ekonomike, që pandemia ka shkaktuar në krejt planetit dhe në shëprin tonë, një hi e zezë që dritat e festat me zorë arrin të largojnë. Një mendim të veçante u adrejtoj të gjithë juve që pëvojni për shkak të kësaj sëmundjeje në shtëpi ose në spital. Të humbjes e njerëzve të afërm, të vështërsive ekonomike që rrjedhin nga pandemia. Pandemia, tha im Zot Masafra, ka vëshirësuar jetesën e shqiptarëve dhe në veçanti atyre më të varfërve. Ndaj ai u kërkoi strukturave shtetërore dhe bizneseve që të mos e vëshirësojnë më tepër jetesën e këtyre njerëzve në këto ditë të fundvitit. E përshëndes juve, politikantë dhe qeveritarët e shtetin tonë, në nivelin qendror dhe vendor, duke ju ftuar të gjithë që të jeni shembull për interesimin që duhet të tregoni ndaj të mirës së përbashkët dhe ndaj më nevojtarëve. Si edhe përshëndesë të gjithë ju, burrat e gratë e kulturës, ju ftoj që të adoni më shumë këtë popull duke bashkëndare dhe duke përquar jo vetëm informacionet, por edhe pasion për të bukurën dhe për të mirën. Për shkak të pandemisë, edhe në Shqipëri, Krishtlindjet e këtij viti nuk do të jenë si ato të mëparshme. Kjo pasi shumë vëllezër dhe motra nuk do të mund të kthehen nga emigracioni në shtëpitë e tyre, por edhe kufizimeve në organizimin e veprimtarive fetare dhe familjare. Megjithatë, Arqipeshkopi Masafra tha se lindja e Krishtit është shpresa dhe besimi për të përballur dhe për të fituar edhe mbi pandeminë. Urime të gjithëve, përshëndet Krishtlindje. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.